Një shishe vere nga Koperi, ku shumë familje shqiptare u shpërngulën gjatë mesjetës dhe lanë gjurmët e tyre. Deti shenjtë si një simbol që lidh dy shtete dhe si një vazhdimsi e lidhjeve historike. Kjo është zgjedhja e ambasadorit sloven Peter Japel për të pagëzuar hapjen e konsulatës slovene pas ditën e djeshme në Durrës. Një ceremoni që u çel me interpretim nga disa të rinj të talentuar të dy himneve kombëtare dhe ku merrnin pjesë krahas drejtuesve në nivel lokal dhe rajonal dhe sipërmarrës të fushave të ndryshme. Një kapitull të ri të marrëdhënieve midis dy vendeve tona, e cilësoi ambasadori sloven në Shqipëri hapjen e kësaj konsullate në qytetin bregdetar. Konsullata në Durrës përfaqëson një kapitull të ri të marrëdhënieve mes vendeve tona. Nuk ka asnjë dyshim se puna e konsullit dhe konsullatës do të kontribuojë në thellimin e marrëdhënieve tashmë të shkëlqyera dhe miqësore mes Slovenisë dhe Shqipërisë. Edhe për konsullin e nderit, Genci Likoskënderaj, hapja e konsullatës është një urlitse midis dy vendeve. Duke e vlerësuar Slovenisë si një vend lider në rajon, ai e buri theksin tek shtysa që do të jepë turizmi 12 mujor, krahas zhvillimit të marrëdhënieve tregtare dhe kulturore. Hapet konsullata e Slovenisë në qytetin e Durrësit. Unë jam emëruar nga qeveria slovene, që është marrë aprovimin nga qeveria shqiptare, konsulleri i Republikës Slovenisë në Republikën e Shqipërisë, që para disa vjetësh ku më propozua kjo detyrë, që në fakt është një detyrë vullnetare, e pranova me shumë dëshirë. Fale dhe marrëdhënieve mbi 30 vjeçare, që unë kam sidomos në biznes në Sloveni, dhe jam optimist se kjo është një hallk, është një urë lidhse, midis vendeve tona, vendet cilat janë buzë Adriatikut dhe kanë çfarë ndajnë dhe kanë çfarë kanë ndarë këto qindra vjeçare dhe fundit me njëri tjetri, pa diskutim që sidomos për qytetin e Durrësit do krijojë mundësitë që të ketë një zhvillim më të madh në marrëdhëniet e shkëmbimeve tregtare dhe në ato kulturore. Mos harrojmë që Slovenia është një vend lider, pa diskutim me rajon, në Ballkanin Perëndimor, në Ballkan, por edhe në botë, por është në lidhje me turizmin 12 mujor, atë që Shqipëria ka nevojë. Pra mos ketë një turizëm sezonal, por të ketë një turizëm për 12 mujor. Edhe për bashkinë e Durrësit, hapja e konsullatës slovene është një sinjal i rëndësishëm për qytetin. Si përfaqësues i autoritetit vendor në këtë aktivitet, nën kryetari i bashkisë Elio Jani, e cilësoi hapjen e konsullatës slovene si një vijimësi të bashkëpunimit midis dy vendeve. Sot është një ditë mjaft e rëndësishme për qytetin e Durrësit. Hapja e kësaj konsullate është një sinjal që qyteti i Durrësit është një qytet mjaft i rëndësishëm si në aspektin ekonomik, social, por edhe politik. Besoj se ky augur, ky hapje sot me këtë konsullat, do shërbejë edhe në vazhdim për një forcim akoma më të ngushtë të marrëdhënieve mes popullit sloven dhe gjithashtu edhe shqiptar, sidomos në qytetin tonë. Durrësit në vitet e fundit ka pasur një zhvillim të madh në aspektin turistik. Kemi patur mjaft turista. Gjithashtu ne besojmë se edhe me këtë aktivitet të sotme, me këtë hap të parë, jemi të bindur që do kemi edhe një thirrje mjaft më të madhe, le të themi, të qytetarëve sloven të vizitojnë qytetin tonë. Pas ceremonisë u përuruan dhe ambientet ku do të funksionojë konsullata slovene në Durrës, e cila do të jetë një mbështetje për biznesin dhe jo vetëm në qytetin bregdetar.